Përshëndetje, sot do të japim disa këshilla të shkurtra në lidhje me shikimin. Përindrit pyesin me të drejtë, kur është mirë të bëhet vizita e parë e syve për fëmijët e tyre pra? Në fakt, kontrolli i parë bëhet sapo lind nga mjeku, neonatolog, i kushton shumë kujdes të veçantë bebeve të syrit, dhe atyre, sidomos që janë me rrezik të lartë, që kanë smundje të trashëguara gjenetike ose fëmijë të lindur para kohe. Një kontroll i mëtejshëm i specializuar i duhet bërë të gjithë fëmijëve nga mosha 6 muaj deri në 9 muaj. Kryesisht në kohën që bëhet vaksina, bëhet dhe kontrolli i syve. Më vonë, kontrollet mund të kërkohen nga mjeku pediatër dhe nga prindrit në rast se vërejnë disa nga shenjat e më poshtme. Në veçanti do të t'i kushtoja rëndësi glaukomës, me qënë se kjo mund të sjell humbje të shikimit nga atrofia e nervit të syrit, vlen pra sensibilizimi dhe kontroll çdo vit i fëmijëve të okulisti. Glaukoma quhet ndryshe rritja e presionit të syrit, shoqërohet me zmadhim të syrit të prekur. Është sëmundje e përhapur kudo në botë, për këtë është caktuar dhe një ditë botërore që është 12 marsi, dita botërore e glaukomës. Çrregullimet të tjera të zakonshme që vëmë re tek fëmijët janë çrregullimet e refraksionit, që nuk shikon afër ose nuk shikon dot larg, miopia, hipermetropia, astigmatizmi. Janë probleme të zakonshme në klinikat pediatrike. Tjetër është lëvizja e syve, lëvizja okulare, nistagmus, sindroma okulare, strabizmi, që është shtrembrimi i syve nga brenda ose nga jashtë, syri dembel ose ndryshe ambliopia. Rikontrolli në vitin e dytë dhe të tretë mund të diagnostikojë në kohë në këtë moshë pasi sistemi viziv i fëmijës është akoma shumë plastik dhe si i tillë është ende në gjendje të rikuperojë defektet e mundshme. Disa shenja që vjen re janë mbyllja njëri sy, ose nuk shikon dot dritën, ose ka një bezdi, një çrregullim të sjelljes. Sforcimi i syve kur shikon larg, kur qëndron pranë televizorit, përkulja e kokës mbi një shpatull, kthimi majtas mbrapa i kokës, ose e ullë kokën shumë, të gjitha këto bezdi nga drita, skuqe, kruarje dhe lotin të syve, janë shenja të përgjithshme, po që duhet në konsiderat. Pak informacion. Në Shqipëri është vendosur kontrolli i detyrueshëm tek okulisti kur hyn në klasë të parë. Astigmatizmi, strabizmi dhe katarakti i lindur, gjithashtu janë smundje që duhen diagnostikuar para se ata të shkojnë në shkollë. Rreth 12% e fëmijëve kanë defekt të shikimit në vitet e para të jetës. Ambliopia, syri dembel, është gati në 2% të popullatës së përgjithshme. Çrregullimet e refraksionit, do me thënë vështirësi në të parë afër ose larg, janë shtuar dukshëm tek moshat fëminore. Disa këshilla, mjekët okulist rekomandojnë për çdo 15 minuta lexim të bëjnë një pushim të shkurtër. Edhe kozgjatja e përdorimit celularit varion nga mosha. Mosha 5-6 vjeç, 2 herë në ditë nga gjysmore mund ta përdorin. Fëmijët më të rritur 2 herë në ditë nga 2 orë. Kontrollojni sytë sa herë keni dhimbje koke ose dhimbje mbi vetull.
zvullimi herët i problema, i problematikave dhe trajtimi i menjëhershëm i tyre është thelpsar. Trajtimi mund të jetë kirurgjikal ose me përdorim syzave ose riedukim i shikimit që ndikon për të përmirësuar më vonë shikimin. Fëmijët kur këshillohen të mbajnë syza, ato duhet të mos i heqin.